Presidenti Trump tha se Shtetet e Bashkuara janë plotësisht të përgatitura të përgjigjen ndaj sulmeve të së shtunës kundër një rafinerie saudite. Firma amerikane Purdue Pharma, prodhuese e opioidit Oxycontin, deklaron falimentimin. Në disa shtete amerikane, sindikata e industrisë automobilëve fillon grevën kundër kompanisë General Motors. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Unë jam Ilir Ekonomi. Në këtë emision mund të ndiqni me së tjerash. Në Shqipëri, Partia Demokratike publikon disa dokumente të autoriteteve italiane, të cilat, siç deklaroi ajo, vërtetojnë se kryetari socialist i Bashkisë së Vaut të Deës, Mark Babani, ka qenë i dënuar në Itali. Do të kemi një material mbi debatin rreth miliarderit George Soros, që ka zgjedhur të investojë për atë që ai e quan shoqëri të hapur në mjaft vende të botës, duke përfshirë Shqipërinë. Do të kemi edhe një kronik nga Prishtina në Kosovë para fushata për zgjedhjet e 6 tetorit, po përshkohet nga një gjuhë e ashpër mes partive politike. Fillojmë me lajmet. Tensionet në gjirin persik janë ndezur. Presidenti Trump tha se Shtetet e Bashkuara janë plotësisht të përgatitura të përgjigjen ndaj sulmeve të së shtunës në një objekt të rëndësishëm të prodhimit të naftës saudite. Ai vuri në dyshim thënien e Iranit se Teherani nuk ka të bëjë me sulmet ndaj rafinerisë saudite. Arabia Saudite është prodhuesi më i madh i naftës në botë dhe sulmi ka prerë në gjysmë kapacitetet e tyre prodhuese, duke ndikuar tek tregjet e aksioneve në mbar botën. Çmimet e naftës u rritën gati 20% në një moment sot gjatë shkëmbimeve në bursë. Nafta arriti çmimin më të lartë që nga lufta e gjirit persik në 1991, pasi objekte saudite të rafinimit u goditën duke përgjysmuar prodhimin e naftës saudite. Çmimet ranë disi pasi presidenti Trump autorizoi përdorimin e rezervave kombëtare të naftës për të stabilizuar linjat e furnizimit. Zoti Trump tha se Shtetet e Bashkuara janë plotësisht gati të përgjigjen ndaj sulmeve kundër objekteve saudite. Të shtunën, sekretari i shtetit Mike Pompeo fajsoi Iranin për sulmin. Departamenti i shtetit nuk pranoi të ofronte prova për deklaratat e zotit Pompeo. Irani ka hedhur poshtë akuzat se ka lidhje me këtë sulm, duke i cilësuar deklaratat të tilla si gënjeshtra. Ndërkaq dje një zëdhënës ushtarak për grupet kryengritëse Huti në Yemen mori përgjegjësinë për sulmet dhe u betua të intensifikojë goditjet nëse sauditët vazhdojnë të sulmojnë objektivat e Hutive në Yemen. Të shtunën para agimit, objektet përpunuese të naftës në Abqaiq të Arabisë Saudite u goditën me raketa duke shkaktuar shpërthime masive. Video amatore tregonin flakë fuqishme që kishin përfshirë objektin në lindje të vendit. Zyrtarët saudit thonë se nuk ka pasur dëme në njerëz. Arabia Saudite është prodhuesja më e madhe e naftës në botë. Sulmi ndaj objekteve shtetërore të prodhimit ka shkaktuar një rënje kapaciteti prej 6% të prodhimit përgjithshëm botror. Kompania saudite nuk ka dhënë parashikime se kur mund të rikthehet në funksionim normal. Presidenti Trump i quajti të pasakta njoftimet se është i gatshëm të takohet pa kushte me udhëheqësit iranian për të zbutur tensionet, edhe pse vetë ai dhe ndihmësit e tij kanë bërë një premtim të tillë në disa raste. Presidenti Trump tha të dielën vonë në Twitter se sipas lajmeve të rreme, unë jam i gatshëm të takohem me Iranin pa kushte. Kjo është një deklaratë e pasaktë si zakonisht. Në muajin qershor, megjithatë, i pyetur për një takim pa kushte me Iranin, presidenti Trump i tha rrjetit NBC, sa më takon mua, nuk ka para kushte. Javën e kaluar, sekretari i Thesarit Steven Mnuchin u tha gazetarëve në Shtëpinë e Bardhë se presidenti e ka bërë të qartë ai do të ishte i kënaqur të zhvillonte një takim pa para kushte. 20 sekonda më vonë, sekretari i shtetit Mike Pompeo shtoi, presidenti e bëri shumë të qartë, ai është i gatshëm të takohet pa para kushte. Edhe pse nuk është planifikuar në një takim, zyrtarët e Shteteve të Bashkuara kishin ngritur mundësinë që presidenti Trump të takojë me presidentin iranian Hassan Rouhani këtë muaj në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Firma Purdue Pharma, prodhuesja e opioidit Oxycontin, ka paraqitur në gjykatë kërkesën për mbrojtje duke deklaruar falimentin. Kompania po përballet me paditë shumta gjyqësore nga qeveritë lokale dhe ato të shteteve amerikane, si dhe paditës të tjerë që aludojnë se ajo ka tregtuar në mënyrë agresive ilaçe qetësuese, të cilat e rënduan krizën e opioideve në Shtetet e Bashkuara. Deklarata e falimentimit u bë disa ditë pasi firma arriti një marrëveshje në tentativë me rreth
2.000 entitete që ishin bërë pjesë e padive. Vlera e marrëveshjes mund të arrijë në $12 miliardë. Megjithatë, disa prej shteteve amerikane të përfshira në këto padi nuk e pranojnë marrëveshjen dhe thonë se kompania, si dhe familja Sackler, që e kontrollon atë, nuk po bëjnë mjaftueshëm dhe se kushtet e vendosura nuk do të mundsojnë livrimin e kësaj shume. Stephen Miller, kreu i kompanisë Purdue Pharma, refuzoi kritikat ndaj marrëveshjes dhe tha se nëse paditë vazhdojnë, i vetmi rezultat do të ishte shpërdorimi i parave për një betejë ligjore për çështje që mund të përfshiheshin në këtë marrëveshje. Familja Sackler ka ofruar të paguajë rreth $3 miliardë, si dhe që kompania të përdoret për të mirën e publikut. Të dhënat e qeverisë amerikane tregojnë se nga 8.000 raste vdekjesh me përfshirje të opioideve në vitin 1999, numri është rritur në 47.600 deri në vitin 2017. Sindikata e industrisë automobilëve këtu në Shtetet e Bashkuara filloi sot një grev kundër kompanisë General Motors pas dështimit për të arritur marrëveshjen e nënshkrimit të një kontrate të re kolektive. Megjithëse pritet që bisedimet të rifillojnë, fabrikat që prodhojnë makina në 9 shtete amerikane me rreth 50.000 punëtorë do të qëndrojnë sot të mbyllura. Sindikata ka kërkuar paga më të mira dhe mbulim më të mirë shëndetësor, si dhe siguri të vendeve të punës dhe shpërndarje të fitimeve. Korporata General Motors thotë se ka ofruar rritje pagash, shpërndarjen e fitime dhe mbulim të mirë shëndetësor, së bashku me miliarda dollar investime për fabrikat e prodhimit që do të krijojnë më shumë vende pune. Greva e fundit e kësaj sindikate ndaj kompanisë General Motors u bë në vitin 2007. Ndërkohë janë shtyrë pa afat kontratat kolektive me kompanitë Ford dhe Fiat Chrysler, të cilave po u afron afati i skadimit. Kontrata që mund të arrihet me General Motors do të shërbente si model edhe për negociatat me këto dy kompani. Në Shqipëri, Partia Demokratike publikoi sot disa dokumente të autoriteteve italiane, të cilat, siç deklaroi sekretari i përgjithshëm Gazmet Bardhi, vërtetojnë se kryetari socialist i Bashkisë së Vaut të Dejes, Mark Babani, ka qenë i dënuar në Itali. Sipas këtij dokumenti zyrtar, rezulton se Mark Babani, me emrin e ren Març Babaj, është arrestuar në datën 4 prill 1994 në Itali, në zonën e Sicilisë, për kryerjen e veprës penale vjedhje në rrethana rënduese e kryer në bashkëpunim. Ai është arrestuar nga policia italiane duke vjedhur makina. Zoti Bardhi deklaroi se sipas dokumenteve të nxjerra, siç tha ai, nga sistemi italian i burgjeve, Mark Babani ka qëndruar në burg deri në datën 6 maj 1994 dhe më pas është dënuar dhe dëbuar nga Italia. Javën e shkuar, Partia Demokratike i kërkoi prokurorisë të niste verifikimet ndaj kryebashkiakut socialist të Vaut të Dejes. Ky i fundit mohoi akuzat se ka qenë i dënuar, duke thënë se gjatë gjithë jetës së tij nuk ka qëndruar as 24 orë në burg dhe as nuk është ndaluar ndonjëherë nga policia. Këtij deklarimi i zoti Babani i qëndroi edhe sot pas publikimit të dokumenteve nga ana e Partisë Demokratike. Ai këmbguli se ato dokumente nuk kanë të bëjnë me të, duke paralajmëruar se do të denoncojë për shpifje sekretarin e përgjithshëm demokrat Bardhi. Debati mbi miliarderin George Soros, që ka zgjedhur të investojë për ato që ai e quan shoqëri të hapur në mjaft vende të botës, ka prekur edhe Shqipërinë. Ish zyrtar të lartë, drejtues të fondacionit Shoqëria e Hapur për Shqipërinë dhe përfaqësues të shoqërisë civile ndajnë pikpamje të ndryshme mbi këtë figurë komplekse që u pasurua duke investuar në fondet me risk të lartë. Gazetarja Mimoza Picari na ka dërguar këtë material nga Tirana. George Soros është një filantrop i cili ka zgjedhur të investojë për një shoqëri të hapur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në mjaft vende të botës dhe të mbështesë karrierën e tij rreth kësaj ideje. Ai krijoi në Amerikë në fund të viteve 60 fondin Quant, një prej fondeve më të suksesshme të investimeve me risk. Miliarderi në fund të viteve 80 çeli zyra të fondacionit të tij në disa vende të Europës juglindore dhe pas rënies së sistemit komunist edhe në Shqipëri. Mirpo, edhe pse ai ka investuar $100 milion në vendet ish komuniste në fusha si arsimi, shëndetësia dhe në mjaft projekte me ndikim për shtresat në nevojë,
Sot debati është përqendruar në ndikimin e tij politik në këto vende. Në Shqipëri, ky debat kulmoi gjatë hartimit dhe miratimit të reformës në drejtësi 3 vjet më parë. Lidhet drejt për drejt thjesht vetëm me rolin në reformën e drejtësisë dhe me faktin që kjo reformë drejtësie ka filluar t'jap ato rezultatet e para, sado pikpyetje dhe problematike që ka pasur në curinë e vet. Le të më thot mua çdo njeri, çfarë don Fondacioni Soros të hartoj strategjinë e reformës drejtësi? Një qëllim i caktuar për të shtruar drejtësinë shqiptare në deg të ekzekutivit të Edi Rams. Ne nuk kemi afruar asnjë paket për Komisionin e Venecias apo për çdo lloj institucioni tjetër. Ajo çka ne kemi dhënë, kemi asistuar financiarisht Parlamentin e Shqipërisë në punën që kanë kryer 60 ekspertët e emëruar prej tij. Ne kemi investuar $600.000 për Parlamentin shqiptar praktikisht. Këtu fillon dhe mbaron historia e mbështetjes Fondacionit Soros për reformën e drejtësisë. Por debati mbi veprimtarinë e Fondacionit Soros në Shqipëri është më i hershëm se reforma në drejtësi. Ish presidenti Berisha, përkundrejt rezervave të forta dhe incidentit me 2 punonjës të Fondacionit Soros që u shpallën non grata prej tij me argumentin se ishin kapur nga shërbimet sekrete shqiptare duke u dhënë informacione shërbimeve serbe, e vlerëson kontributin e Sorosit në fillim të viteve 90. Por kjo natyrisht nuk ndërpreu marrëdhëniet midis vendit ton dhe George Soros. Investimi i Sorosit në Shqipëri për ngritjen dhe mbështetjen shoqërisë civile ishte shumë i mirëpritur nga unë. Unë isha presidenti i një vendi në atë periudhë i treti më i varfër në botë. Njerëzit nuk kishin asnjë mundësi të udhëtonin, nuk kishin mundësi të siguronin zyra dhe e vërteta është që në këtë drejtim Fondacioni Soros mendoi se ishte burimi kryesor i financimit dhe krijimit të këtyre organizatave. George Soros i ndihmoi me fonde në Shqipëri në fillim të viteve 90 në mbështetjen dhe organizimin e shoqërisë civile. Por kjo veprimtari u shoqërua nga opinione dhe gjykime të ndryshme, shpesh herë dhe të ashpra. Pas 4-5 vitesh konstatova se ky ishte një investim pothuajse tërësisht i njanshëm. Dhe George Soros ngriti një rrjet shoqatash, të cilat në 80-90% të tyre ishin leva të ish partisë komuniste, të partisë socialiste që ndroi emrin. Ishte një dëmtim palcor i rolit dhe misionit të shoqërisë civile. Në një kuadër më të gjerë, Sorosi është njeriu mbrapa politikave progresiste dhe liberale dhe gjithashtu edhe një kontribusit në vendet postkomuniste. Kështu që dihet që është një antikomunist. Kështu që nuk mund të jetë një njeri që investon tek e majta. Kur në një fondacion që punon për gratë e trafikuara, ti nuk i thua një gruaje të trafikuar, aje e majta po e djathtë që unë të shërbej edhe të jap shërbimin tim. Për këtë arsye them që lekët që janë derdhur për shoqërinë civile, 80% e tyre pa diskutim që kanë shkuar ke ata që kanë pasur nevojë për t'i marrë këto shërbime. Protagonistë të shoqërisë civile veçojnë meritën e George Sorosit në luvrimin e $130 milion në arsim, mjekësi, në ndihmë të komunitetit rom dhe egjiptian, në ndihmë të familjeve të viktimave të tragjedisë së Gërdecit, duke u dhënë mbështetje ligjore si dhe në mjaft projekte të tjera. Gjithashtu nuk duhet ta harrojmë që në kohën kur Berisha ishte president, ky njeri financonte rindërtimin infrastrukturor të mbi 200 shkollave në Shqipëri, kështu që nuk mund të mohohen të gjitha investimet që Soros i ka bërë pavarësisht se cila parti apo cili krah ka qenë në pushtet. Asgjë si mohohet. Dhe unë kam bashkëpunuar me George Sorosin në dekadën e Romëve. Qeveria ime me Organizatat e Kombeve të Bashkuara është angazhuar me interes të veçantë në këtë. Megjithatë, problemi që ka lindur në Shqipëri me Fondacionin Soros lidhet kryesisht me programin politik, pra të trajnimit të leadershipit dhe forcimin e kapaciteteve të partive politike. Komponenti politik është dhe fusha grije gjithë debatit ndaj figurës së George Sorosit. Kundërshtarët e tij në Shqipëri shohin tek ai një mbështetës dhe financues të fuqishëm të së majtës dhe eksponentëve të saj. Kemi një disraport, një çekuilibrim të balancës midis partive politike në raport me Fondacionin Soros. Kemi një raport 8-2, pra kemi një favorizim të partive politike me bindje të majta dhe një lënje me një anë të Partisë Demokratike. Në këtë mes është çike vështirë të spekulosh se mbështetja ka qenë për 80% për të majtët dhe 20% për të djathtë, sepse unë nuk e di kush është kjo shoqëri civile që është e majtë dhe kush është e djathtë.
Unë e di që ai mund thotë se unë kam financuar edhe qendrën e djathtë. Ato kanë qenë stërpik krahasuar me milionat e milionat që ai derdhi për financimin e ish pasardhësve të nomenklaturës. Të paktën në rastin e Zotit Basha, me çfarë informacioni kam unë, ka pasur një marrëveshje midis Universitetit të Utrechtit dhe fondacionit për bursa të përbashkëta për studentët shqiptarë. Dhe ka qelluar që dhe Zoti Basha ka qenë student atë kohë në Hollandë dhe ka përfituar për këtyre bursave. Nuk besoj që ka pasur i bursë specifike pikërisht për Zotin Basha. Unë nuk di të ketë marrë bursë, por edhe sikur të ketë marrë bursë, kjo nuk do të thotë që unë të mbetem sklav i një burse. Po tjetë ashtu unë po të kisha qenë vend ti dhe po të ashtu unë ja ktheja ato para. Fondacioni Soros drejtohet nga një bord në përbërje të të cilit vit pas viti kanë qenë mjaft personalitetet të jetës shoqërore dhe politike në Shqipëri. Sot në ndritën e re të diskutimit dhe debatit mbi rolin dhe ndikimin e George Sorosit për një shoqëri të hapur, mjaft emra shigjetohen si tregues se filantropi ka mbështetur të majtën ekstreme, duke sjell pasoja për vendin. Edi Rama vet ka qenë kryesor në Fondacionin Soros. Linda Rama vet ka qenë drejtuese e Fondacionit Soros. Erion Velia, ashtu apo jo, në një aspekt me paratë e tij, është mbjell fare korrupsionit e pa imagjinueshme. Nuk është se s'ka ekzistuar korrupsion, po dhe ka ndikuar. Në bordin e Fondacionit Soros, njerëzit nuk vinë bëjnë karrierë, nuk e ndërtojnë karrierën e tyre nga bordi i Fondacionit Soros, përkundrazi. Mos harrojmë që në bordin e Fondacionit ka herës kanë qenë njerëz si Ulli Popa, Kadareja, ka pasur gjithmonë një balancë, sidomos për bërjen e bordit, për sa i përket si bindjeve, po ashtu dhe prurjeve dhe ideve. Zoti Berisha, kur e keni takuar për herë të fundit George Sorosin? Jo, Sorosin unë e kam prit në 2005-ën. Dhe në 2005-ën ai erdhi, fitova zgjedhjet dhe erdhi për Edi Ramën. E prita në një drek, diskutova, i përcaktova qëllimet e mia. Unë kam normal të bashkëpunoj me gjithë pushtetin vendor dhe natyrisht dhe me kryetarin e Bashkisë Tiranës. Kam normal të bashkëpunoj me opozitën. Interesi i tij ishte Edi Rama në atë takim. Ne kemi punuar dhe bashkëpunuar me gjithë qeveritë që kanë qenë në Shqipëri, si të majta, po ashtu dhe djathtë. Mund të jemi konfrontuar, kemi disa çështja Gërdesit ka qenë një për shembull. Çështjet e tjera janë aktuale. Janë dy çështje, një e pacientes që është hemofilike, çështje që është fituar kundër Ministrisë Drejtësisë. Çështje tjetër është një sëmur që vuante nga kanceri që nuk i jepeshin medikamentet nga po ashtu nga Ministria e Shëndetësisë. Tepelen për shembull kundër ndërtimit të hidrocentraleve në Tepelen. Kemi raste të tjera të ndërtimit të hidrocentraleve në Valbon, janë çështje juridike që vazhdojnë. Zoti Berisha, kritikët në fakt thonë se Partia Demokratike po synon të gjejë një armik të jashtëm pasi nuk arrin të jetë frymëzuese për mbështetësit e saj. Sot opozita është shumicë dhe do të ishte absurde të mendohej që Partia Demokratike do të preferonte për armik një super spekulator të planetit me një fuqi të jashtëzakonshme, sepse përdor parat për të blerë politikan dhe politik, si askush tjetër në botë, por Partia Demokratike guxon dhe do të guxojë të thotë të vërtetat në sy. Debati mbi aktivitetin e miliarderit George Soros dhe roli i tij në mbështetje të shoqërisë civile nuk është thjesht dhe vetëm një çështje shqiptare. Filantropi është atakuar edhe në Amerikë pasi ai mbështet demokratët dhe është kundërshtar i fortë i presidentit Trump. Kritika ndaj ideologjisë së Soros për një shoqëri të hapur pati vitet e fundit edhe në disa vende të Europës, veçanërisht në Hungari dhe Maqedoninë e Veriut. Kritikët ngrenë pikpyetje mbi këtë figurë komplekse që u bë i pasur duke investuar fonde me risk dhe që një pjesë të parave të tij, në ndryshim nga mjaft miliarderë të tjerë, ka zgjedhur t'i shpenzojë për krijimin e atyre që ai i quan shoqëri të hapura. Për Zërin e Amerikës, Mimoza Picari, Tiranë. Zyrtarisht fushata për zgjedhjet e parakohshme të 6 shtetorit në Kosovë fillon nga mesi i javës së ardhshme, por realisht ajo ka filluar madje edhe para se të shpalleshin ato. Vëzhguesit thonë se kjo parafushat po përshkohet nga një gjuhë e ashpër e partive politike që sipas tyre në mungesë të programeve të përgatitura po provojnë të bindin votuesit, duke shkëmbyer akuza të ndërsjella. Nga Prishtina njofton korrespondentja jon Edlira Blaca.
Kanë mbetur edhe 9 ditë deri në fillimin zyrtar të fushatës zgjedhore për zgjedhjet parlamentare të 6 tetorit në Kosovë, por partitë politike tashmë ka kohë që kanë filluar takimet me qytetarë dhe paraqitjet në përdebate, në atë që po vlerësohet si parafushat nga organizatat e shoqërisë civile. Megjide Demolin Imani, drejtoreshe e lëvizjes Fol, i tha Zërit të Amerikës se një gjë e tillë ndodh për shkak të mungesës së ligjeve që rregullojnë situatën para fushatës zgjedhore në Kosovë. Gjitha partitë politike mund të themi se që nga shpërbërja ku vendit, madje nështë edhe që nga ofrimi i ndërheqjes së kryeministrit, kanë filluar fushatat e tyre. Ndërka që përderisa mungon ligji i cili do ishte më konkret në gjitha ndalesat që do të bëhej, edhe partitë nështë nuk do të fillonin kaq herët të fushatën dhe do të pritin apatin zyrtar, siç është edhe 10 ditë në zgjedhjet e jashtëzakonshme. Blerta Aliu nga koalicioni organizatave jo qeveritare Demokracia në Veprim thot se shqetësuese është gjuha e partive politike ende pa filluar fushata. E kemi parë, do thot, me shumë shqetësim një gjë të tillë dhe ju kemi bërë thirrje të gjithë kandidatëve që treguan të përmbajtur, të treguan profesionist dhe të ndajnë vlera dhe të respektojnë njëri tjetrin gjatë diskutimeve të tyre dhe asesi të mos lëshohen në përdorim të gjuhës jo adekuate, të kalojnë në ofendime e më pas të eskalojnë edhe në dhunë, gjë që është pa arsyetueshme, pa justifikueshme për ne dhe definitivisht cënon vlerat e demokracisë, cënon procesin zgjedhor dhe nikosisht edhe rrezikon që të nxjisë për leshje pastaj tek qytetarët dhe tek elektorati në përgjithësi. Një gjuhë e tillë, thot zonja Demolin Imani, është pasqyrimi i mungesës së programeve të mirëfillta për qeverisje. Ajo që kemi parë deri tani është se vërtet gjitha partitë pa dallim në shtat nuk janë duke kursyer mjet as gjuhë me përdor për ta mundur ta quaj kështu kundërshtarin e tyre. Mund të them se mund të jetë mungesa e një programi adekuat që të duhet ja ofronin gjithë votuesve, bën që edhe partitë politike të mundohen të jenë në vëmendje të qytetarëve edhe qoftë me akuza dhe ndërsjellta ndaj njëri tjetrit. Fushata zyrtare do të hapet më 25 shtator dhe do të përfundojë më 4 tetor, 2 ditë para zgjedhjeve të 6 tetorit, shpallja e të cilave pasoi situatën e krijuar pas dorëheqjes së kryeministrit Ramush Haradinaj, i cili u thirr për të marrë në pyetje në prokurorinë e posaçme në Hag, e cila trajton pretendimet për krime lufte dhe të pas luftës në Kosovë. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Këtu në Shtetet e Bashkuara, 10 kandidatët kryesorë demokrat për president u përballen javën e kaluar në një debat në Houston, duke argumentuar politikat e tyre. Ata synojnë të marrin emërimin e partisë si kandidati apo kandidatja që mund të mposhtë republikanin Donald Trump në zgjedhjet e 2020-s. Korrespondenti i Zërit të Amerikës Michael Sullivan thotë se demokratët përballen me sfidën për të tërhequr me mesazhet e tyre anëtarët e partisë, ndërsa kërkojnë të zgjerojnë mbështetjen tek votuesit. 10 kandidatët kryesor ishin në skenë të njëjtën mbrëma në të njëjtën kohë. Ishte presidenti Joe Biden, një politikan i moderuar që kryeson anketat, ishte pranë sfiduesve kryesor Bernie Sanders dhe Elizabeth Warren të së majtës progresiste. Ishte gjithashtu një shans për senatoren Amy Klobuchar nga Minnesota të fliste për idetë e saj. Të dielën ajo foli më gjerë për sfidat me cilat do të përballet kandidati emëruar. Ndryshimi i klimës dhe disa rregulla për mënyrën se si sillemi me pjesën tjetër të botës. Duhet bëjmë diçka për kujdesin shëndetësor dhe çmimet e ilaçeve. Duhet gjallërojmë bazën tonë dhe duhet të tërheqim republikanë të moderuar dhe të pavarur. Vetëm një muaj pas vrasjeve masive, përfshi një në shtetin e tij të Teksasit, kandidati i Beto O'Rourke sugjeroi një blerje nga qeveriat e armëve sulmuese me fuqi të lartë, zjarri. Po, do të vim t'ju marrim armët AR-15 dhe do të marrim automatikët AK-47. Debati për armët vazhdoi më pas në Twitter. 76 vjeçari Biden u sulmua nga rivali Juan Castro, i cili lat kuptohet se aftësitë e zotit Biden po veniten. A harrove çfarë the 2 minuta më parë?
Një tjetër rival bëri thirrje për nevojën e një kandidati më të ri. Mendoj se kjo përpjekje duhet të jetë në tryez tani, një kohë kur në mbar botën po shohim gjithnjë më shumë udhëheqës të zgjedhur që nga Franca, Zelanda e Re deri në El Salvador që janë të brezit tim. Presidenti Trump e përçoi argumentin e tij në Twitter, duke thënë se demokratët janë të butë në çështjen e imigracionit dhe tregtisë së palishme. Ndërsa demokratët debatonin, ai foli në një darkë republikane në Baltimore. Demokratët në Kongres kanë përqafuar një agjendë ekstreme, destruktive dhe të rrezikshme, socializmi radikal dhe kufi të hapur. Argumentat politike dhe sulmet personale janë të gjitha pjesë e procesit. Një kandidat tha se idetë e demokratëve tërheqin një spektër të gjerë të votuesve. Ka një shumicë amerikane që beson se kemi nevojë për kujdes shëndetësor universal. Ka një shumicë që kërkon ligj për armët, ligj të logjikshëm që do të shpëtojë jetë njerëzish. Ka një shumicë që kërkon reformë imigracioni, paga më të larta, mundësinë e abortit. Pra, pothuajse të gjitha idetë që po shtyn partia jonë. Një debat që vazhdon në një sezon të gjatë fushate. Kohët e fundit, Shtëpia e Bardhë njoftoi një nisëm për rritjen e angazhimit ekonomik amerikan në Afrikë për të konkuruar më mirë kundër ndikimit në rritje të Kinës. Por pas më shumë se 2 vjet e gjysmë pune të kësaj administrate, disa ekspertë të politikës jashtme thonë se Afrika nuk duket se është një përparësi për presidentin Donald Trump. Afrika ka një mik tek Shtetet e Bashkuara, thot ndihmës sekretari amerikan i shtetit për çështjet afrikane. Amerika ka një angazhim të palëkundur ndaj Afrikës. Por disa ekspertë të politikës së jashtme vënë në dyshim këtë angazhim. Ka një prirje që Afrika të ngelet në fund të listës së përparësive për shumicën e administratave amerikane, por ky president nuk ka një lloj lidhje personale me kontinentin. Ai nuk është i interesuar për zhvillimin ashtu siç ishte ish-presidenti Bush. Në dhjetor administrata e presidentit Trump njoftoi strategjinë e saj për t'ju kundërvënë ndikimit të Kinës në Afrikë. Politikat tona nuk duhet të përqendrohen në kundërshtimin e asaj që njerëzit e tjerë po bëjnë në Afrikë. Politika jonë duhet të përqendrohet në ndërtimin dhe forcimin e partneriteteve tona. Strategjia tani është paraqitur me më pak referenca për Pekinin dhe administrata e ka zhvendosur fokusin e saj në sektorin privat. Afrika do të dyfishojë numrin e njerëzve deri në vitin 2050. Do të jenë miliona e miliona afrikanë të rinj që do të kenë nevojë për vende pune. Nëse ata nuk arrin të gjejnë punë, kontinenti do të jetë i paqëndrueshëm dhe i pambrojtur nga ekstremizmi i dhunshëm dhe miliona afrikanë do të përpiqen të emigrojnë në Evropë. Administrata e presidentit Trump në qershor themeloi korporatën amerikane të financimit të zhvillimit ndërkombëtar, e cila mbledh fonte për investimet e Shteteve të Bashkuara në vendet me të ardhurat të ulta dhe të mesme dhe organizatën Begatimi i Afrikës, që synon të heqë pengesat e investimeve për kompanitë amerikane që shqyrtojnë mundësitë tregtare në Afrikë. Megjithatë, disa analistë argumentojnë se kjo ende nuk është e mjaftueshme. Administrata ka qenë ngadalë në trajtimin e disa prej çështjeve kryesore me të cilat përballet Afrika sot, përfshirë çështjet që lidhen me sigurinë dhe paqëndrueshmërinë politike. Zonja e parë Melania Trump dhe vajza e presidentit Trump Ivanka kanë bërë udhime të ndara në Afrikë, por presidenti Trump ende nuk ka vizituar kontinentin. Këto ishin materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Mirupafshim.